më njëzet të torë të vitit të kaluar tre lideret të opozitës ju patën përgjigjur pozitivisht tesës e presidentës për dialog me synim të kapërcimit të krizës politike në vend. Por të hanën e tjetë shkurtit Ramush Haradinaj do të shkoj vetëm në takimin e thirur nga e ja para e shtetit Atifete Jahjaga. Kreju i levizjes vetë vendosje nismës për Kosovë Fatmir Limaj nuk do të jenë të praneshëm në këtë takim. Zëdhën si vetë vendosis frasher Krasnici ka thëmë për Tribuna Channel, se nuk ka kuptim të shkot në takimin me Mustafa në thacin, të cilët si pas kanë shkelur kushtetutën dhe nuk kanë legitimitet popullor. Ata po vazhdojnë të insistojnë në zbatimin e zajednicës dhe demarkacionit si dhe në mbajtjen e pushtetit. Ky pozicion i tyre e bënë qdo diskutim të pa kuptim të, prandaj nuk do të shkojmë ka sëqaruar krasnici. Për dalim nga bashpartia ku i ti në nënkryetari i vendosjes driton qa ushi, është reguar më i ashë për në qëndrim për vendimin e liderit të AKS për të marrë pjesë në takimin e thirrur nga presidentja. Çaushi përmes një postimi në Facebook ka thënë se vendimi për të marrë pjesë në takim me Mustafën e Thaçin është flirtim me ta. Ky takim me Thaçin e, e Mustafën është shkelje e rezistencës gjashtë mujore të opozitës së bashkuar. Prandaj ky takim është i gabueshëm për opozitën dhe i dëmshëm për Kosovën, ka shkruar Çaushi. Në nismën për Kosovë nuk kanë dashur të komentojnë këtë çështje, të vetmin deklarim zyrtar për takimin me presidentin e ka dhën të shtunën sekretari Bilal Sherifi. Nbetet se cila parti, një kosish nbetet edhe drejtës e cilis parti që të veproj në suatat saktuara edhe ashtu si që ajo beson se është më mirë të veprojt. Por deputeti i grupit parlamentar të njësmë Zafir Berisha, për mes një postimi në rjetin social Facebook, ka thënë se liderët të opozitës duhet të shkojnë të presidentja e vendit për ta bindurat për zgjedjet të parakoshme kurse ftes për takimin e nesërm nuk ka ma lista sërbe. Nena Drashic, deputet i kësaj partije, ka thëmë për tribuna që në lësas ngush prej sërbe nuk është iftuar në takimin e së hënës. Në takimin e nesërm, dërmjet liderve të partive pritë të marë pjesë edhe ambasadori Amerikanë në Kosovë, Greg Dëllëvi.